Global International Fluid, kompania e cila ka të drejtën ekskluzive të markimit dhe shënjimit të lëndëve hidrokarbure në Shqipëri, ka ndërprer në mënyrë të papritur punën. Alarmin e ka dhënë shoqata e hidrokarbureve, cila thotë se disa autobot që kanë shkuar në portin e Vlorës për të marrë shërbimin e markimit, nuk kanë gjetur asnjë punonjës të firmës koncesionare. Në pas të marrëveshjes që shteti shqiptar ka me koncesionarin, fillimisht grosistët e naftës duhet të bëjnë shënjimin e saj në port, e më pas të kalojnë naftën në dogan e të paguajnë akcizën. Por gjatë ditës së njëjtë, autobotët me naftë kanë mbetur në zonën e lirë doganore. Zyrtarisht, Ministria e Financave shpreh se shqetësimi është ngritur nga importuesit e naftës dhe se i ka kërkuar GFI sqarime për këtë çështje, ndërsa burime nga kjo ministri thonë për Vision Plus se është ngritur edhe një grup pune me në kryezëvendës ministren Irena Beqiraj për të bërë monitorimin dhe zgjidhjen e situatës. Në rastin më të keq të mundshëm, grupi punës do t'ja delegojë kompetencat sërish Inspektoriatit Qendror Teknik në mënyrë që të mos rrezikohet furnizimi i vendit me naftë. E kontaktuar zyrtarisht, kompania nuk ka dhënë asnjë shpjegim, por gjatë ditëve të fundit mësohet se ortakët brenda kësaj firme kanë patur probleme mes njëri tjetrit. Në bazë të ekstraktit të QKR-s, aksioneri kryesor i kësaj kompanie, Global Fluids International SHA, ka mbajtur vetëm 1% të aksioneve dhe pjesën tjetër ja ka kaluar Petroleum Consulting Partners AG. Ministria e Financave ka qenë vazhdimisht në negociata me kompaninë në mënyrë që të rishikojë marrëveshjen që ka me të dhe të ul vlerën që ajo i faturon tregtarëve si kosto shërbimi, por deri tani nuk ka arritur asnjë konsensus. Vetë kompania ka patur pakënaqësitë e saj dhe ka çuar disa herë ankesë financave se nuk po shënjon naftën bruto që eksportohet, ato të Bankers Petroleum, gjithcila shkel marrëveshjen që ajo ka me shtetin shqiptar. Tregtarët e naftës i paguajnë GFI-s që prej vitit 2013 614 lek për 1000 litra karburant të markuar.